Gjatë ditës po ashtu u vizitua firma organike Sila, e cila prodhon produkte bujësore vetëm në mënyrë organike, si mbas standardeve dhe pa kimikate. Fillimisht a mundesh me na u prezantu? Unë jam Liri Miho, pedagoge pra Universitetit Bujqësor, profesore asociuar, ndërkohë jam edhe fermere. Kisha dashur me ditë fillimisht sa si përfaqe i keni dhe gjithsesi cilat kultura i kultivoni? Atëherë kjo është një ferm e krijuar në vjushmëri të viteve. Nuk është një investim pra i fillimit, por në mënyrë graduale ka shkuar deri ke 1.2 hektarshi. Nga cilat rreth 16 metra dominojnë sera të strukturës italiane, ku që shikoni ka një shumë lëshmëri dhe një larmishmëri të kulturave erza dhe perime. Erza dhe perime, dhe gjithë kjo për t'i tregu publikut, sepse ndoshta këtu për rast shohim që edhe kemi barishte, është pikërisht për shkak se është organike dhe është pa herbicide. Sa është e vështirë me kultivu në mënyrë organike në Shqipëri? Pra, unë kam qenë nismëtarja në kuadrin e zbatimit të projekteve të bujqësisë organike, në fillim me shoqatën e bujqësisë organike, ku filloi promovimi i bujqësisë organike dhe unë vura në dispozicion fermën time për ta për që të futet në rrugën e certifikimit. Jo vetëm në fermën tënde, por ti do të mbash përgjegjësi edhe për trajtimet që do të bëhen në fermat përreth, në mënyrë që mbetjet e ndryshme të fermës ngjitur të mos krijojnë problematika tek ferma jote. Pra, është një rrugë e vështirë, por nuk është se është e paarritshme. Dhe për ta bërë këtë sa më të kapshme, unë u përpoqa që të gjeja një mënyrë unikale të shfrytëzimit të kësaj toke në kuadrin e bujqësisë organike dhe ju në përmjet vizitës vu të re që këtu kemi një shumë lëshmëri kulturash të cilat operojnë në asortimentet e erzave dhe perimeve, por të gjitha të freskta, pra konsumatori merr të freskët, në aspektin edhe medicinal, pra kanë edhe veti kuruse. Në këtë aspekt operacionet e rritjes të këtyre bimve në fushën e bujqësisë organike janë të ndryshme nga bujqësia konvencionale, kryesisht në teknologji, por edhe në mënyrën e të ushqyerit. Në mënyrën e të ushqyerit është pak e vështirë, sepse ti nuk mund të trajtosh bimën si pas oreksit, pra nëse bima ka nevoj, ti ja hedh, por do të bësh të njëjtin bilanç që morë që bëhet edhe në bujqësin konvencionale, por forma dhe mënyra dhe dozat të cilat ti do t'ja japësh bimës në fushën organike, do t'jenë krejtë të ndryshme. Pra, nuk mund të filozofia të ushqyerit këtu është, nuk është baraz me ushqim, por është filozofia të ushqyerit, është ushqimi mikroorganizmave që t'i shërbejnë bimës. Pra, është një rrugë tërthore. Me gjitha të, në përmjet mënyrës e si e kam organizuar këtë si përfaqe, unë jam e knaqur në aspektin e prodhimit, por dhe konsumatori është i knaqur, sepse shija e produktit është e prekshme, nuk ka nevoj fare për analiza. Pra këtu ndihet aroma e kulturave, por cilësia është e pa diskutushme, por ka momente që pra kam prodhuar patate organike. Në treg ishte e papërqyer, sepse produkti organik duhet të krijoj tre vlera, duhet të ketë tre vlera. Pra duhet të ketë cilësinë tregtare, duhet të ketë vlerën ushqimore dhe cilësinë, pastërtia. Të gjitha këto në produkte organike janë okay, po vlera tregtare, ndonjëherë vlera tregtare e gënjen konsumatorin dhe orientohet drejt produkteve
konvencionale, me qenë se ato kanë një pamje të bukur, apo në përmjet procedurave të kimikatave të ndryshme, të duke si kur ato janë të standartizuara dhe nuk janë produktet që prodohen. Po të shikosh veshullin këtu? Kjo është natyrale. Pra kemi një pjekje natyrale. Dhe duket. Nuk është uniforme. Pra nuk kemi një pjekje uniforme. E jo sot, por edhe në muajin korik që të vish, e njëta pjekje është. Sa që unë detyrohem që nuk e këput, nuk e vjel me veshull, por e vjel nëpërmjet kokrave. Dhe këto kokra kanë vlerën e tyre. Pra, aromë shumë të mirë. Pra, si shikohet, duke qenë se është pjekja natyrale, edhe këtë po ta hapur, gjithçka është brenda produktit natyral. Këto janë veçori ushqimit organik. Sa një të knaqën realisht me çmime, sepse gjatë kohës kur ishin studentët e përmendet që ka një diferencë çmimit mes çmimit komercial dhe këtij që është organik. A një të knaqën me çmimin? Diku mund të shkoj 10-15%, mund të shkoj edhe 20-30%, por mund të shkoj edhe 9-0. Unë përpiqem që ta bëj sa më masive, meqense kam kombinuar pasionin dhe kjo më detyroi që të bëja këtë lloj investimi, pasioni për bujqësinë dhe në intervista të tjera e kam thënë edhe 20 vjeç të isha përsëri agronome do bësha. Dhe këtë mund ta shikoni në emisionet që kam vënë televizor. Edhe për fond, mjë të regu publikut në një vetë i cili ka qenë majë sukseshën për juve, vetëm si shifër, sa keni arrit të merë rendiment? Atëhere, me qënë se kjo filloj si një pasion, dhe fut më në këtu filluan të kultivoheshin kultura të cilat kishin pak njohje, ose as pak njohje në tregun shqiptar, në momentin që publiciteti marketingu nga ana ime, filloj që të ndjehej, normalisht ka pas momente që nëse një klient do të më thoshte edhe në mesë natës që më duhet rukula jote, unë isha gati t'ja të shoja. Sa ishte me shifra? Momente. Një rogë e këndshme mujore, në rolin me rendimenti. Në anën e rendimentit, kulturat, për shumë ke këto domate qeri, më kanë shkuar dhe 60 tonë për hektar, për 600 kuintal, duke i konvertuar me njësin matëse. Apo rukula mund të ketë shkuar dhe 200 dhe 300.